Dakord, ju e përmendët në fakt, por unë dua ta veçoj, humbja më e madhe është cilësuar në këtë zgjedhje Liz Truss, ish kryeministre. Pra si mund të zgjidhësh kryeministre dhe pas disa muajsh të mos arrish as të mbash mandatin? Liz Truss mori atë që çka meritoi sepse ajo tregoi që ishte e paaftë dhe uroj që edhe kjo të jetë edhe një leksion për të gjithë politikën që disa nga tezat populiste apo tezat që kryesisht radikale duan t'i shprehin dhe që mendojnë në teori mundet i aplikojnë dhe pastaj nuk mundet i aplikojnë dhe Liz Truss, e veç farë pam kur në 24 ditë që a ishte kryeministre e qoje ekonomi në fund, pam gjithashtu shkoj në fund, sepse disa nga masat që ja donë dhe merte politikisht, ishin kunder kapitalizmit apo kunder sistemi që Britania e madhe aplikon. Ajo mori atë përgjigje sot dhe shpresoj që tjetë një leksion për të gjithë.